Përshëndetje zonja dhe zotëri, ju flas drejt për drejt nga studio Infomagazinës këtu në Klan Kosova. Unë jam Kushtrim Sadiku, do t'jem bashkë me ju gjatë minuta. Në vazhdim, të ishën zhvillimet kryesore që shënuan ditën. Shkupi zyrtar në Zi pas tragjedisë së djeshme, 15 personat vdekur dhe më shumë se 30 personat të lënduar. Një pjesë e ceremonive martore janë organizuar sot në Gostivar, pas pak do t'jemi live nga ky vend i ngjarjes. Isa Mustafa thotë se secili që mendon të bëj pazare me korrigjimin e kufirit duhet mendoj se një gjë e tillë mund ta bëj vetëm me meshdet e veta. Sipas tij, për LDK-n, kufit e Kosovës janë të paprekshëm. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg thotë se marrëveshja e 2013-s për qasjen e FSK-s në veri nuk lejon drejtimin e FSK-s në atë pjesë të territorit. Ai u deklarua kundër taksës dhe insistoi se NATO do të rivlerësojë angazhimet e bashkëpunimit me forcën e sigurisë së Kosovës. Në studion e Infomagazinës pas pak do të jem bashkë me nënkryetaren e Partisë Demokratike të Kosovës dhe njëkohësisht ministrin e Shëndetësisë zotin Uran Ismaili për diskutuar mbi aktualitetin politik në vend. Por edicionin e sotëm e nisim me tragjedinë më të madhe që ka ndodhur në rajon në periudhën e fundit kohore. Një ditë më parë në autostradën ndërmjet Shkupit dhe Tetovës pati një aksident me përmasat shumë fishta, mortore dhe tragjike. Më shumë se 30 persona u lënduan dhe 15 të tjerë gjetën vdekjen. Si ngjau ky aksident do të marrim vesh nga kronika e Iliri Pirevës. Me shpresë, po kërkojnë në këtë listë emrin e nipit, i cili ishte në autobusin e aksidentuar. Por të dy familjarët nuk po e gjejnë atë në mesin e emrave të mbijetuar të aksidentit që ndodhi në fshatin Laskarc në autostradën Shkup-Tetov. Ata thonë se për fatin e tij kërkuan informata në 3 spitale. Unë e shkova Gracka shkova. Në Gracka listën e qitën për jashtë ajë në kohë me emër. Këto në kosh. Për të dim, o vdekët, nuk o vdekët, o gjallë, për në të dim. Kështu, pa të dhëna përgjendje në shokut, mbeti edhe një tjetër banor i Kostivarit. Mjekët thanë që ato që janë mirë, janë në listë. Qera s'kanë letër njoftimi, s'kanë ala dokumentat. Imi të prejtë. I mërzitur shumë për fatin e banorëve të tij, u pa edhe kryetari i komunës së Kostivarit, Arben Torovari. Në mbrëmjen e së mërkurës, viktimat nuk ishin të identifikuara, andaj nuk figuruan në listën e personave që shpëtuan gjallë. Ende nuk janë identifikuar faktikisht njerëzit të cilët kanë ndruar jetë. Jemi në teren vazhdimisht në të 3 spitalet ku janë vendosur të lënduarit nga kjo fatkeqësi. Unë vazhdimisht si kryetar komune i kam vizitu gati se të gjithë pacientët, të gjithë të lënduarit tashmë pacient. Megjithatë, dyshohet se shkaktari i këtij aksidenti ishte plasja gomës, me që rast autobusi ka përfunduar në korsinë kundër të autostradës. Aktualisht gjendemi në vendin e ngjarjes ku ka ndodhur aksidenti i ditës së mërkurë në orën 17 dhe prapa meje gjendet edhe autobusi. Këtu kanë vdekur 13 persona, disa nga ta janë vdekur këtu në vendin e ngjarjes, ndërsa disa të tjerë kanë ndruar jetë në qendrat spitalore. Por mëngjesin e së njëjtës u raportua se numri i viktimave ka shkuar deri në 15. Në gatishmëri pas kësaj ngjarje tragjike ishin edhe mjekët, të cilët kryen shumë intervenime. Janë kryer të gjitha intervenimet kirurgjike. 3 pacientët e operuar janë stabil, përveç njëri që është në gjendje, një pacient që është në gjendje mjaft kritike. Të lënduarit i vizitoi të njëjtën edhe kryeministri i Maqedonisë së Veriut, Zoran Zaev, i cili falenderoi spitalin, por edhe banorët e fshatit ku ndodhi aksidenti për ndihmën e ofruar. Ndërkaq në nderim të viktimave të aksidentit, kryeministria e Kosovës dhe ekipi negociator nisën mbledhjet e tyre me nga 1 minutë heshtje. Besim edhe më tutje në Maqedoni, lidhemi drejt për drejt me kryeredaktorin e gazetës Lajm të Maqedonisë, Isen Saliun, i cili ka përcjellur nga afër një pjesë të ceremonive mortore për viktimat e tragjedisë së djeshme në rrugën ndërmjet Shkupit dhe Tetovës. Isen, përshëndetje, cilat janë të rejat që vinë nga Maqedonia një ditë pas këtij aksidenti të rënd? Përshëndetje, Kushtrim, unë jam rrugës duke u kthyer nga Gostivari. Sot u varrosën
3 prej viktimave shqiptare, Onur Sadiku, Sejdin Ismaili dhe Besim Mehmeti nga fshati Senokos, si dhe 3 Maqedonas. Gostivari Motiko, ndoshta që nga ngjarjet e vitit 1997 nuk ka pasur të si lloj atmosfere të dhimbshme. Është një atmosferë që ka pllakosur tërë qytetin dhe Atinën, atmosferë e ngjashme varehet edhe në krejt Maqedoninë, ku sot po mbahet dita e parë e zisë, ditë zia shpallur edhe dita e nesërme. Ka ndonjë të re lidhur me shkaktarin e këtij aksidenti shumë të rënd, isen çfarë po raportojnë mediat në Shkup lidhur me këtë zhvillim që ka mbuluar në zi gjithë Maqedoninë? Janë publikuar rezultatet e para që janë bërë në gjakun dhe urinën e shoferit të autobusit dhe është konstatuar se ai nuk janë gjetur, domethënë nuk ka qenë i dehur në ndikim të alkoholit gjatë vozitjes. Ndërkohë ekzistojnë gjysmë informacione. Informacioni i parë që u paraqit në fakt ishte se ka plasur goma e autobusit dhe pastaj autobusi është rrotullisur. Ishte edhe informacione se shoferi është vërejtur edhe rrugëve të Shkupit duke vozitur mbi shpejtësinë e lejuar dhe se një gjë të tillë kanë vërejtur videokamerat e sigurisë. Mirë po, këto nuk janë informacione zyrtare. Isen, të faleminderit shumë për informacionet, nëse nuk ka ndonjë informacion tjetër, atëherë po të lë të lirë natyrisht. Ndoshta është interesant për shikues tuaj të përmendet se edhe në këtë tragjedi që ndodhi erdhi në shprehje urrëtia ndëretnike që ekziston mes Maqedonas dhe shqiptarëve, posaçërisht ishte vrekje urrëtie mbramdhe sot paraditje derisa mendohej se shumica, respektivisht të gjithë viktimat janë shqiptarë. Bilanci përfundimtar tregon se 8 viktima janë shqiptarë, 6 Maqedonas. Mirë po, si shprehje urrëties kishte edhe komente të llojit se kjo është një lloj hakmarrje nga Perëndia ndaj shqiptarëve për shkak të 11 ushtarëve Maqedonas që janë vrarë afër këtij vendi në vitin 2001 nga ana e UÇK-s. Dhe kush e ka thonë një gjë të tillë, Isen? Kush e ka thonë një gjë të tillë? Po kishte për fat keq, kishte komente të tilla edhe nga një profesoreshe universitare, Biljana Vankovska, që në disa kombinime përmendej edhe si kandidate e mundshme për presidente, ishte nga gazetari i njohur për urrëtien e tij ndaj shqiptarëve, për figurën e tij anti-shqiptar Milenko Nedelkovski, ishte edhe nga komentime tjera se kur mendohej se janë 13 viktima, bëhej analogjia dita e parë me emrin Maqedonia e Veriut, 13 shkurt, 13 viktima, domethënë ishin gjëra që kthyen edhe një herë urrëtien ndëretnike në skenë, mirë po për fat vetëm në afat shkurtër kishte edhe shembuj pozitiv ku shqiptarë dhe Maqedonas treguan humanitetin e tyre në vepër, duke treguar gatishmëri për të dhuruar gjak për të lënduarit, duke treguar gatishmëri për të lëshuar shtëpi dhe banesat e tyre për familjarët e personave të lënduar që ishin nga Gostivari për të kaluar natën në Shkup. Nëse ka patur reagimet të tilla në elementin fashist në Maqedoni, nga ana tjetër a kanë qenë institucionet krye të detyrës? Nuk e di nëse me Isenin po dëgjojmë edhe më tutje. Po. Nëse ka patur reagime tash për atë tilla të elementeve fashiste që i përmende më herët në raportim, Isen, a kanë qenë institucionet në krye të detyrës lidhur me këtë tragjedi të rëndë? Po,
kishte një vonesë të arritjes, një diskoordinim të arritjes e ekipeve të ndihmës së shpejtë në vendin e ngjarjes, mirë po pastaj ka ndodhur një mobilizim dhe mendoj se u bë maksimumi i mundur rrethanat aty, në ato rrethana, duke pas parasysh se edhe aksidenti ishte mjaft i rëndë, autobusi ishte rrotullisur përtej hendekut të autostradës dhe me të vërtet ishte një aksident i rëndë, të themi se është ndër tragjedit më të mëdha që kanë ndodhur në Maqedoni. Duke pasur parasysh se nuk janë të vogla tragjedit që kanë ndodhur në fillim të viteve të 90-ta me rënien e 2 aeroplanëve, të cilët ishin ashtu përplet me mërgjimtar shqiptar. Ishte edhe tragjedi tjera, por edhe kjo ishte një ndër tragjeditë, ndoshta tragjedia më e rëndë në komunikacion rrugor. Isent, faleminderit shumë për informacionet që ndave lidhur me këtë ngjarje të rëndë. Ishim bashkë me kryeredaktorin e gazetës Lajm të Maqedonisë, zotin Isent Saliu, i cili na raportoi lidhur me gjendjen e Maqedonisë pas aksidentit shumë të rëndë. Kthehemi në Prishtinë dhe flasim për zhvillime të tjera. Kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Isa Mustafa, ka thënë se për partinë e tij kufit e Kosovës janë të paprekshëm. Ai ka shkruar në Facebook se është ndaluar dialogu për kufit, për territorin, për pavarësinë e shpallur më 17 shkurt 2008, dhe se hapja e dialogut për kufit është vetë agresion ndaj shtetit dhe teritorit të Kosovës. Tutje Mustafa ka shtuar se nëse dikujt i ka mbetur të bëj pazare me korrigjimin e kufive, ai mund të korrigjojë vetëm mezhat e veta, jo të kufive të Kosovës. Në ndërkohë, misioni i NATO-s për të siguruar një ambient sigurt për gjithë njerëzit në Kosovë mbetet i pandryshuar. Megjithatë, në pranverë pritet merren disa vendime të rëndësishme lidhur me bashkëpunimin e NATO-s me forcën e sigurisë së Kosovës. Kjo tha sot në samitin e ministrave të mbrojtjes të vendeve anëtare të NATO-s, kur u fol edhe për Kosovën. Ndjekim deklaratën e sekretarit të përgjithshëm të NATO-s, Jens Stoltenberg, i cili ka folur për disa elemente të rëndësishme siç është taksa e vendosur së fundmi ndaj Serbisë, për cilin ka një presion ndërkombëtar, por ka folur për misionin e FSK-s. Sipas Stoltenberg, është marrëveshja 2013 që nuk i lejon qasje në pjesën veriore të Kosovës. Në vazhdim, do të ndjekim deklaratën e sekretarit përgjithshëm të Aleancës Veriatlantike, Jens Stoltenberg. Pasuar nga vendimi për transformimin e FSK-s në ushtri, ne tani po rivlerësojmë angazhimet e NATO-s me FSK-n. Ky debat është duke vazhduar dhe presim të marrim vendim në fund të pranverës. Po ashtu mendoj se vendosja taksës së lartë ndaj produkteve të Serbisë dhe Bosnë e Hercegovinës nuk ndihmon, por vështirëson edhe më tepër dialogun në mes Prishtinës e Beogradit. Madje po e dërgon procesin në drejtimin e gabuar. Këtë kam shprehur unë, por edhe shumë aleat në NATO. Po ashtu kemi parë se edhe SBA-t kanë qenë shumë të qarta rreth taksës për produktet serbe dhe bosnjake. Kjo është arsyeja pse kemi vendosur të vlerësojmë nivelin e angazhimit në Kosovë. Sa i përket lëvizjes në veri, ishte një marrëveshje e qartë më 2013 dhe ne presim që kjo të vazhdojë. Ndërkohë në Strasburg të Francës është duke u mbajtur takimi i 6 i përbashkët i komisioneve parlamentare për stabilizim asociim BE Kosovë. Në këtë takim po marrin pjesë 13 anëtarë nga Parlamenti Evropian dhe 13 anëtarë nga Kuvendi i Kosovës. Temat që po diskutohen në këtë takim janë dialogu mes Kosovës dhe Serbisë, transformimi i forcës sigurisë së Kosovës, gjendja sociale dhe ekonomike në Kosovë, si dhe liberalizimi i vizave. Raportuesja për Kosovën dhe eurodeputitja Tanja Fajon ka thënë se shpreson që edhe dialogu ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, por edhe liberalizimi i vizave për qytetarët e Kosovës të zgjidhen si çështje brenda këtij mandati të Parlamentit Evropian. Në Strasburg do mbesim edhe më tutje, por do lidhemi direkt me deputetin e Lidhjes Demokratike të Kosovës, dikosisht në kryetarin e Komisionit Parlamentar për Integrim Evropiane, zotin Armend Zemaj. Po shpresoj që në vazhdim ta kemi lidhjen me zotin Zemaj për pak qaste, posa të bëhet gati, në ndërkohë që tani do vazhdojmë më tutje me zhvillime të tjera. Do lidhemi me Merita Nezirin, gazetarën e Klan Kosovës, e cila gjendet në aeroportin Adem Jashari, dhe atje ka zhvillime të rëndësishme. Cilat janë këto zhvillime?
Merita Neziri do na shpalos drejt për së drejti në këtë lidhje direkte. Çfarë ka të reja në aeroportin ndërkombëtar Adem Jashari, Merita? Përshëndetje kushtrim, pra jemi në kullën e kontrollit ajror të aeroportit të Kosovës, pra në këtë institucion nuk është punuar sot 4 orë nga ora 8 deri në 12 që ka shkaktuar edhe humbjen e një fluturimi dhe vonimin e 4 të tjerave. Por për të na sqaruar se pse po grevojnë këta, unë pran kam Bujar Arifin, i cili është nga sindikata, nga shoqata e sindikatës kontrolleve të trafikut ajror të Kosovës, dhe ai do të na shpalos më shumë detaje se pse këta po grevojnë. Bujar? Mirë Rama, mirë se erdhët. Po, siç mund të edhe ta dini deri me tani, kërkesat tona kanë bëjnë me ligjin e pagave, i cili është aprovuar sfundmi, edhe përfshirjen tonë edhe të agjencionit tonë atë ligj të pagave. Nëpërmes kësaj greve ne po mundohemi të arrijmë që të largohemi nga ai ligj. Kërkesën e kemi adresuar tek gjitha institucionet relevante. Por unë pran kam edhe Kushtrim Fazliun, i cili është nga shoqata e punëtorëve të kontrollit ajror, të cilët po ashtu sot ishin në grevë. Kushtrim, pse edhe ju bashkuat grevës kontrollorëve? Pasi që ne jemi në njëjtin institucion, kemi punuar me të njëjtat ligje, prandaj kërkojmë të gjithë njerëzve që të tërhiqet ligji për pagat. Po, çka parasheh ligji për juve, ose pse tash po e bëni mas miratimit të tij në kuvend? Mas miratimit, sepse neve fillimisht ka qenë neni 27 e draft ligjit, ku ne kemi qenë të përjashtuar nga ligji për pagat, dhe mas ne është fut ose është kontrabandu ligji, dhe është fut për votim në parlament, dhe na po presim që presidenti ta tërheq për shok specifika të ëldësishme i navigacionit ajror dhe rregullave që ne punojmë me rregullat e Eurokontrollës. Kthehemi te Bujar, pse keni një status të veçantë? Pse ju nuk duhet jeni në ligjin për paga? Po, ne nisemi prej asaj që shërbimi jonë si agjencion në përgjithësi konsiston prej shumë punëtorëve, po shërbimet e trafikut ajror momentalisht në Kosovë ofrojnë vetëm 20 kontrollorë trafikut ajror. Ne kemi qenë 30, tash jemi 20. 10 kolegët kanë ikë për kushte më të mira, domethënë ne jemi specifik në punën që ofrojmë, se kjo lidhet drejt për drejt edhe me sovranitetin e shtetit. Ne e kontrollojmë hapësirën e lartë ajrore të Kosovës, është në duart tona, jo të ndonjë individi apo institucioni tjetër. Rëndësia jonë konsiston në faktin që nëse ne vazhdojmë mu largu prej Kosovë, ky shërbim definitivisht do të mbyllet dhe nuk do të pushoj se ekzistuari. A keni pas në takim me qeveritarët, me ministrin Palekaj? Po, deri me tani se unë sonte jam në cilësinë vetëm të antarit sindikatës, kryetari i sindikatës tonë bashkë me kryeshefin edhe antar tjerë sindikatës janë taku me ministrin Lekaj, cilin edhe njëherë po kam dëshirë me falenderu për angazhimin e tij. E ka tregu vullnetin e tij pozitiv me tentu më na ndihmu, po deri me tani nuk kemi pas diçka më konkrete, e cila ndoshta do të na shtyte të mendojmë për hapa të tjerë, cilët ndoshta do ta evitonin këtë situatë. Është dhënë një marrëveshje vetëm për kontrollorët? Një marrëveshje zotimi është ofruar për kontrollorët e trafikut ajror, po ajo marrëveshje sindikata ashtu siç funksionon, bazohet në votat e antarëve. Sindikata e ka qitë për votim, ne gjithë kemi votu edhe kemi vendosur që me vazhdu me greven cilin edhe kemi paralajmëruar. Po, kryetari, domethënë drejtori i këtij institucioni, Barin Nuredini, ka kërkuar që të paktën në këto ditë feste të 17 shkurtit pra pavarësisë së Kosovës të punohet. Unë do t'ja bëj tani pyetjen sa më tha pyeti, a do të bëni domethënë anashkalim në këto ditë që të punoni pa grevë? Po, ditën e 17 shkurtit, ditën e pavarësisë Republikës Kosovës, ne kemi vendosur paraprakisht që mos të grevojmë. Shkaku që edhe ne e festojmë atë ditë si gjithë tjerët. Unë edhe vetë personalisht kom familjarët mi cilët kanë me tentu me ardhë për festën e 17 shkurtit, por për çdo hap natyrisht vendose gjithë sindikata. Nuk mund tash unë të prononcohem në emrin e gjithëve, pa qenë edhe ata prezent. Greva do të vazhdoj për momentin ashtu siç është edhe i paralajmëruar. Po, kthehemi edhe një herë te kushtrimi, çfarë zgjidhje po shihni? Zgjidhjen po shohim tërheqjen e ligjit, domethënë mos dekretimin nga presidenti i ligjit të pagave. Faleminderit shumë. Edhe juve.
kushtrim, ne kemi mësuar se aeroplani, do me thonë fluturimi i anuluar i mëngjesit i kompanisë Turkish Airlines do të realizohet në orët e mbrëmjes dhe të gjithë udhëtarët që nuk kanë pasur mundësi të udhëtojnë në kohën e paralajmëruar më herët do të udhëtojnë tashmë në mbrëmje. Studio? Faleminderit shumë Merita për këtë lidhje të drejtë për drejtë dhe për informacionet që na solli shumë të rëndësishme nga aeroporti Ademir Shali. Vjojmë më tutje me informacionet të tjera. Punëtorët e Kekut kanë protestuar sot para ekzekutivit me kërkesën e vetme të tyre që të mos përfshihen në ligjin e ri të pagave. Kryetari i sindikatës së Kekut në gjatë Lumniza i bëri thirrje presidentit vendit Hashim Thaçi që të mos e dekretoj ligjin për pagat, pasi që sipas tij me të po shkelen drejtat e punëtorëve të Kekut. Ai dhe të tjerë shprehen drojën se me ligjin e ri pagat e punëtorëve të kësaj ndërmarrje publike do të ulen në bazë të koeficientëve. Protestuesve të Kekut ju bashkua dhe kryetari i sindikatave të pavarura të Kosovës Avni Hajdini. Ky tha se punëtorët e Kekut me këtë protestë nuk po kërkojnë lëmosh, por vetëm të drejtat e tyre. Protestuesit bën me dije se nëse në këtë protestë nuk arrin qëllimin e tyre, atëherë do të ndalin punën në korporat duke paralajmëruar grevë në këtë ndërmarrje. Në këtë momente më bën me dije se kam në lidhje të drejtë për drejtë deputetin e Lidhjes Demokratike të Kosovës, Armen Zemaj, i cili gjendet në Strasburg bashkë me një grup deputetësh të Kuvendit të Kosovës për një takim të rëndësishëm mbi temat më aktuale që ndërlidhen ndërmjet Bashkimit Evropian, por edhe Kosovës. Zoti Zemaj, përshëndetje. Me Zemaj jemi në lidhje të mirë për ta vazhduar më tutje, nga regjia më bën me dije se ka probleme lidhur me vendosjen e kësaj linje. Ne do të vjojmë më tutje tek një grev tjetër, tek një problem tjetër, edhe shërbimi korrektues i Kosovës është i paknaqur me ligjin për paga. Në vazhdim do të ndjekim kronikën. Pankartat që po i mbajnë në duar po tregojnë për kërkesat e tyre. E zgjidhje punëtorët e shërbimit korrektues të Kosovës po kërkojnë nga ekzekutivi para të cilit të enjtën erdhën për të protestuar. Ata janë të paknaqur me ligjin për paga, ndaj po duan që presidenti vendit Hashim Thaçi të mos ta dekretoj atë, derisa koeficienti i tyre të ngritet nga 1.85 në 2.2. E ndjen veten tani shkaluar në krahasim me FSK-n, Policinë e Kosovës zjarfiksit. Ata e fituan të gjitha, kurse ne pothuajse asgjë. Edhe ne jemi pjesë uniformës e këtij shteti. Punëtorët e shërbimit korrektues po duan që stafi civil dhe mbështetësit të trajtohen barabart me stafin korrektues, si dhe të kenë shkallë të rrezikshmërisë 40% për të gjithë. Koeficienti është shumë i ulët dhe diskriminues për stafin e burgjeve si institucione të uniformuara të sigurisë që punojnë me rrezikshmëri të lartë për jetën. Pas këtyre kërkesave që bën protestuesit, erdhi t'i takoj këshilltari kryeministrit Sokol Zogaj, i cili ftoi në takim me ministrin e drejtësisë Abelar Tahiri. E kur përfundoi takimi, Tahiri dha një premtim. Jemi 9 muaj me punu, sepse para 9 muaj nuk do të implementohet ky ligj dhe do të angazhohemi edhe në zyrën e presidentit bashku me sindikatën, edhe me Ministrinë e Financave, edhe me Ministrinë e Administratës Publike, që të mërrim në 100% kërkesave që ju i keni parashtuar. Nëse premtimi i dhënë nuk realizohet, brenda afatit të caktuar, protestuesit thanë se do të vazhdojnë sërish me dalje në rrugë deri në realizimin e kërkesave të tyre. Jemi tutje me informacione tjera. Një burr në fshatin Dims të Hanit e Elezit brenda punëtorisë së tij kishte gjetur 4 thasë me substancë narkotike. Ai për këtë ka njoftuar policinë të Mërkurën. Njësitë të antidrogos në vend ngjarje kanë gjetur dhe kanë konfiskuar 32 kg e 131 gram marihuanë sipas raportimeve zyrtare. Të njëjtën ditë në Drenas janë arrestuar 2 burra me dyshimin se kanë qenë përfshirë në një tentim vrasje. Me vendim të gjykatës është kontrolluar shtëpia e personave në fjalë dhe nuk është gjetur ndonjë mjet i dyshimt, ndërsa pas marrjes në pyetje nga policia, të dyshuarit janë dërguar në mbajtje. I kthejmë dialogut ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Bashkëkryesuesit Shpend Ahmeti dhe Fatmi Limaj kanë bërë ditur se po punon në detajet e fundit që të premten të hidhet në votim në Kuvendin e Kosovës.
pas takimit sotëm. Ndjekim deklaratat e tyre. Sot mund zyrtarisht dhe përfundimisht ju informojmë që delegacioni shtetor i Kosovës e ka platformën. Platforma pas një punë të jashtëzakonshme që ka bërë delegacioni që nga zgjedhjen nga parlamenti. Jemi konsultuar me gjitha institucionet, jemi konsultuar me shumë ekspert. Kemi bërë një punë të pandarshme. Gjitha anëtarët e delegacionit që shfrytëzoj rastin që shpreh minjori për punën e angazhimit që kanë pas. Sot kemi marrë edhe sugjerimet e krerëve të shtetit dhe përfundimisht ne e miratuam me konsenzus, me vot unanime. E njëjta besoj që nesër gjatë ditës ju përcillet 120 deputetëve dhe në momentin që e dorëzojmë te kryetari i kuvendit mendoj se nuk ka kurfar arsye që kjo të mos bëhet publike, kështu që nesër më njëherë pas takimit do ta publikojmë platformën. Në këto momente ma bëjnë me dje nga regjia se e kemi Armen Zemaj, deputetin e Lidhjes Demokratike të Kosovës, i cili gjendet në Strasbourg. Zoti Zemaj, përshëndetje, po shpresoj që jemi në lidhje të mirë tani për të komunikuar shkurtimisht në distancën Prishtinë-Strasbourg. Përshëndetje, Kushtem. Na vjen keq pak se lidhja komunikimi në Skype pak i dot. Nuk kem çfarë të bëjmë, vazhdojmë më tutje me telefon, cilat janë mesazhet që u dhanë sot për Kosovën në Strasbourg shkurtimisht. Po sot kishin një takim të përbashkët me Komisionin e MSA-s, me eurodeputetet, temat e cilat u trajtuan pothuajse ishin të rëndësisë veçantë, jo vetëm për aktualitetin, por edhe për subjektivitetin e Republikës së Kosovës dhe pjesën tjetër që ndërlidhet me përmbushjen e marrëveshjes së stabilizim asociimit, por edhe detyrimet tona karshi integrimeve evropiane, sidomos gjendja aktuale politike në Republikën e Kosovës. Mesazhet si gjithmonë janë të qarta për vetë institucionet tona, por kësaj rrugë disponimi, apo më mirë të them, vrejtë dhe sugjerimet që ishin nga eurodeputetet, ka një qasje të cilën institucionet duhet të marrin me seriozisht temat të cilat vetë Republika e Kosovës tani po kalon, por mbi të gjitha thirrja për qasje më konstruktive, institucionale, një imazh më të mirë të Republikës së Kosovës, por edhe bashkëpunimi ndër parlamentarët, ta quaj kështu kushtimisht, ishin disa nga ato që u vënë në sipërfaqen e takimit. Zoti Zemaj, a ka lajm konkret për sa i takon disponimit në Parlamentin Evropian për liberalizim vizash? Dhe cilat ishin mesazhet për sa i takon dialogut ndërmjet Kosovës dhe Serbisë kur po flasim për këtë fazë përfundimtare, shkurtimisht nëse ka mundësi? Kjo është tash ndërlidhur me të thonë të drejtën dhe të jem shumë transparent, pak duket që ka shpresë në atë kuptimin sepse edhe aktiviteti politik tash po hyn në fazën e zgjedhjeve që kanë edhe Parlamenti Evropian. Dhe fokusi ndoshta nuk është aq i vëmendshëm ndaj procesit që ne kërkojmë të liberalizimit e vizave. E dyta është gjendja aktuale në Republikën e Kosovës, sidomos pjesa që ndërlidhet me dialogun Kosovë-Serbi dhe gjendja aktuale politike karshie edhe dialogut, po edhe karshie udhëheqjes institucionale që bëhet në Republikën e Kosovës dhe vendimet që dalin nga qeveria si pjesë e ekzekutivit, të cilat padyshim sot ishin pjesë edhe këtij debatit, siç ishte taksa apo gjendja ekonomike sociale, trajtimi i buxhetit, por edhe transformimi i forcës së sigurisë në ushtri të rregullt. Ishte disponimi për taksën, cilat porosi u dhanë për juve si deputet kuvendit të Kosovës, zoti Zemaj? Ata e shohin ashtu siç është edhe porosia zyrtare, domethënë që vjen nga shtetet e BE-s, por diskutimet janë të ndryshme, qoftë edhe brenda grupit tonë, edhe qoftë edhe brenda pjesës të cilën e përfaqësonin eurodeputetet. Ata dëshirojnë që mos ketë pengesa sa i përket normalizimit të marrëdhënieve, por interesimi është edhe qasja jonë karshi temës të ndryshimit të kufive, cila tash është në sipërfaqe edhe në vetë vendet e BE-s.
ajo çka duhet të them ishte një dakordim i gjitha grupeve politike sa i përket përfaqësuesve të Republikës së Kosovës që për asnjë rast, po asnjë mënyrë nuk do të lejohet trajtimi i kufive, qoftë edhe që quhet korrigjim apo diçka tjetër, dhe ky është ndoshta një mesazh edhe përveç eurodeputetëve të cilët tash këtë temë e trajtojnë si mundësi edhe të dialogit Kosovë-Serbi. Ndërsa për taksën, ata e shohin si diçka të cilën institucionet e Republikës së Kosovës është dashur që kenë konsultime paraprake, apo ta quajmë vëmendje ndaj vendimeve të cilat për ta duken që e pengojnë procesin e dialogut dhe të eficiencisë së mirë. Zoti Zemaj, faleminderit shumë që ishe në lidhje të drejtë për drejtë me neve këtu në Info Magazin. Faleminderit nga ju dhe përshëndetje për gjithë teleshikuesit tuaj. Ishim bashkë me deputetin e Lidhjes Demokratike të Kosovës, zotin Armend Zemaj, në lidhje të drejtë për drejtë nga Strasburgi. Këtu nuk përfundon Info Magazina, paralajmërohem më herët në kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës. Në njëkohësisht ministri i shëndetësisë zoti Uran Ismaili, pas spoteve publicitare do të jetë këtu me mua në këtë tavolinë për të zhvilluar një intervistë lidhur me aktualitetin politik në vend. Kthehemi pas pak, qëndroni më tutje me ne. Rikëthem drejt për drejt në studion e Info Magazinës, jam bashkë me nënkryetarin e Partisë Demokratike të Kosovës dhe njëkohësisht ministrin e shëndetësisë, zotin Uran Ismaili, për këtë pjesë të intervistës zotin Ismaili mirëserë dhe në studion e Info Magazinës. Po ndërlidhe me 14 shkurtin, me që kjo është padyshim se një ditë shumë e rëndësishme, dhe në aspektin politik nuk e di nëse partnerët e koalicionit e kanë shënuar këtë ditë, apo situata nuk është aq e mirë, kur flasim në raportin PDK-AK, çiftin aktual, që nuk e di nëse është në divorc ose jo. Realisht edhe platforma duket që është një gjest i shëndrimit të konfliktit në një konstruktivitet më të lartë, kështu që besoj se mund ta festojmë të gjithë. Këtë ditë edhe koalicioni gjithë një, pra nuk është vetëm PDK-AK, po edhe Nisma dhe AKR, natyrisht që do të ketë dallime, ndryshime në qëndrime, mirë po është një koalicion që ka një qëndrueshmëri, ka një stabilitet, dhe për politikat ndryshme, natyrisht që kemi edhe mendime ndryshme, mund të kemi për disa, shumicën jo, po besoj që në përmbajtje të gjithë jemi të një mendimit, prandaj nuk shoh ndonjë problem nga kjo. Mira, jeni të njëjtin mendim në përmbajtje, duke e ditur që një palë po insiston në mbajtjen e taksas që sipas ndërkombëtarëve pengon dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, dhe ju, si palë tjetër, po kërkoni pezullimin e kësaj mase për 120 ditë në mënyrë që t'i hapet rrugë dialogu, dhe nuk është se nuk ka kaluar një kohë e gjatë, dhe nuk është se presionet ndërkombëtare janë pakuar, janë rritur vetëm se duke ju referuar qëndrimeve ndërkombëtare, qëndrimeve të Shtetet Bashkuara të Amerikës. Po, është e vërtet që kemi një situatë të tillë, ku edhe këtu kemi ngjashmëri, mirë po kemi dallime në formën se si do të dalim nga kjo situatë, pra qëndrimi jonë është që taksa duhet mbetet, mirë po që të ketë një pezullim për 120 ditëve, ashtu që të lejohet mundësia, si me kërkesën e Shtetit Bashkuar të Amerikës, të lejohet mundësia dialogut ku ata presin që Serbia mandej ta kthej këtë me një qasje krejt tjetër. Pra, konsiderohet që duke pezulluar taksën vetëm për 120 ditë, ne vendosëm Serbinë në një situatë më të vështirë diplomatike, nuk e vendosëm pozitën e Kosovës më të vështirë, po vendosëm pozitën e Serbisë më të vështirë, po në anën tjetër ajo çfarë ne kemi kërkuar me dokumentin të cilin e ka shpalosur kryetari i PDK-s, kryetari i Kuvendit zoti Veseli, para kryeministit dhe vetë ambasadorit amerikanë, është që taksa pas 120 ditëve të kaloj në reciprocitet, pra që këto barierat të cilat janë tani për tani vetëm tarifore, pra bariera 100% të kalojnë në reciprocitet të plot. Pra kjo është qëndrimi jonë dhe besojmë që tani e shohëm që ka një shtim më të madh të kërkesës dhe më eksplicite të Shtetit Bashkuar të Amerikës. Mirë po, ne kemi propozuar një rrugdalje e cila
e mbron Kosovën, e mbron interesat strategjik të Kosovës, e në anën tjetër e krijon një hapësirë. Kujt i besohet në këtë situatë, sepse zoti Haradinaj thotë se ai po mbron interesat e Kosovës me vendimin që ka marrë, duke mos ju subordinuar Beogradit, zyrtari i cili vazhdimisht ka kushzuar, vazhdimisht ka shantazhuar gjatë këtyre 8 viteve, kur po i referohen procesit të rëndësishëm, procesit të dialogut ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Haradinaj thotë se taksa hiqet në njohje. Njohja duket se nuk është të paktën në piedestal, nëse i referohem situatës aktuale. Po, realisht ne nuk jemi duke thënë që Serbia është ajo e cila mund të ndikojnë në politikën e Kosovës. Ne po themi që Shtetet Bashkuara të Amerikës janë ato që mund ndikojnë në politikën e Kosovës. Pra dhe ne konsiderojmë që taksa, po ashtu edhe ne jemi për qëndrimin që taksa të mbetet. Qëndrimi jonë ka qenë që një pezullim 120 ditë që të ndodhë në bashkëpunim me Shtetet Bashkuara të Amerikës, një kërkesë eksplicite e tyre nga gjithë administrata e tyre. Ne pam një letër të nënshuar nga 3 institucionet të ndryshme të Shtetit Bashkuar. Po është e drejtë, është eksplicite në kuptim të asaj, nuk ka dy kuptimsin të. Pra letra tregon qartë se ne presim nga ju, aleat tonë, ne aleat juve, që të bashkëpunojmë dhe të ecim përpara. Ju brengosi, zoti Ismaili? Shiko, asnjë, unë nuk besoj që askush në Kosovë është i relaksuar për faktin që kemi një tendosje të relacione me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Pra, asnjë shqiptar në Kosovë nuk besoj që nuk është sa do pak i brengosur për këtë situatë, mirë po prandaj dhe kjo ka qenë ajo që ne kemi parapo më herët, që mund të ndodhë një situatë e tillë, nuk ka qenë e lehtë për neve si Partia Demokratike të Kosovës, dalim të flasim për taksën, ta pezullojmë atë në 120 ditë, por ne kemi pa një disponim të Shtetit Bashkuara të Amerikës dhe kemi vendosur në mënyrë strategjike ta vendosim Kosovën në pozicion që përfiton edhe nga ideja ta mbajmë taksën, pra mos krijojmë konflikt me Shtetet Bashkuara të Amerikës, t'u japim mundësi meqvetan për 120 ditë dhe në anën tjetër e fitojmë të drejtën për reciprocitet, pra pas 120 ditëve. Nuk përgjigjet Serbia ashtu siç presim. Besoni se po rrezikojmë shkojmë konflikt me Shtetet Bashkuara të Amerikës në këto marrëdhënie? Po shiko, marrëdhëniet ngriten dhe ftofen dhe ngrihen. Nuk janë se janë edhe kjo është realitet. Këtë edhin çdo politikan, çdo njeri i cili është në politikë kupton që marrëdhëniet ndërshtetërore duhet mirëmbahen. Pra ato nuk janë, themi, ne nuk jemi në një situatë ku jemi me Shtetet Bashkuara, edhe kemi pa dhe nga vetë letrat e tyre, se ata kanë thënë disa herë që për kraja jonë kemi një dashuri të madhe ndaj popullit Kosovës, kemi një investim të madhe ndaj Shtetit të Republikës Kosovës, po edhe kjo mbështetje, kjo dashuri nuk duhet jetë kete pa kushte. Pra në një fjalë çfarë ka ndeshur ta përkthejmë në një fjalë është që edhe ne kemi nevojë për pak respekt, edhe ne kemi nevojë për pak dignitet që të na i ktheni këtë investim tonin të madh që ne e bëjmë ndoshta çdo ditë me politikën tonë të jashtme, me politikën mbrojtjes të tyre, domosdoshmë duke pas kushtar amerikan këtu. Pra ky është partneriteti jonë me dekada me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Nuk është histori. Mirë, hajde po e marrim nga ana tjetër. As duhet Shtetet Bashkuara të Amerikës ta shohin Kosovën dhe brengën e Kosovës në këtë situatë kur Serbia pas agresivitetit tepruar dhe natyrisht shumë të madh në gjatë 8 viteve dialog ka penguar gjithçka që ka të bëjë me Kosovën. Nuk ka qenë konstruktive në këtë proces, ka bllokuar njohjet, ka shkaktuar të lashet e qytetarët, nuk ka lejuar lëvizjen e lirë, nuk i ka zbatuar marrëveshjet e arritura në Bruksel. A nuk mund në Shtetet Bashkuara të Amerikës ta dëgjojnë këtë shqetësim të Kosovës dhe ta shohin se për një masë e tillë e ka një arsye të fortë zoti Ismaili? Kurse e para është që ne si Kosovë kemi vendosur për këtë taksë pikërisht për këto çka i thotë. Të gjitha këto, domthonë ne kemi vendosur taksën, kemi votuar, kemi mbështetur si PDK, kemi shtyr. Ju e dini vetë, gjitha kanë dalë publike se edhe mënyra se si është arritur kjo taksë, pra me propozimet e kujna është nisur e si është ngritur e gjitha. Pra si PDK ne kemi pas qëndrim të qartë. Sa i përket Serbisë, apo 100%, 200%, apo të vendoset gjithë një, domthonë fare nuk na çon pesh ideja që çfarë takse i vendosim Serbisë. Mirë, po këtu kemi edhe një çështje tjetër. Serbia nuk e ka pas kundërshtar vetëm Kosovën në mbetjen e saj kundër Kosovës. Pra Serbia një anë ka qenë Kosova dhe Shtetet Bashkuara në anën tjetër. Pra ideja që Shtetet Bashkuara të Amerikës pse nuk i bojnë presion Serbisë, nuk është e lehtë thuhet sepse SBA gjithnjë ka bë presion ndaj Serbisë, gjithnjë ju ka thënë që Kosova është e pavarur. Por Serbia e ka një aleat tjetër. Natyrisht ata janë të vendosur me Rusinë dhe kjo është fati jonë është që ne jemi të vendosur me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Pra nuk është Serbia pa aleat. Serbia ka aleat vetën. Ne jemi të vendosur me aleat tonë.
Dhe në këtë relacion, Kosovë-Serbi, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë qenë 100% të dedikuara dhe të zëshme që Kosova, qytetarët e saj, janë të pavarur dhe gjithë një do të kenë mbështetjen e shëbave të çfarë do administrate. Kjo mbështetje amerikane, ta shohim edhe pak më thellë. Shikoni, ka kalu edhe politikat, ndoshta është një ndër projektet më interesante amerikane që e ka një mbështetje jashtëzakonisht të madhe gjatë tërë kohës. Në Amerikë projektet më interesante ndërkombëtare. Kuptim që e ka pasur një mbështetje për marrëveshjen e mundshme? Jo, po flas për në kuptim që çfarë mbështetje me dekada i japin Kosovës, edhe se ndrojnë administrata. Në Amerikë thuhet një fjalë që vetëm në kohë kur të dy partitë bëhen bashkë është kur është çështja e ushtrisë. Pra për ushtrinë amerikane, edhe Partia Republikane dhe Partia Demokrate janë gjithnjë të mbështetura. Mendoj që në këtë rast ne mund ta ngrejmë një paralele që edhe për çështjen e Kosovës, Shtetet e Bashkuara të Amerikës i kanë ndruar presidentët, kanë qenë demokrat, kanë qenë republikan, por ka patur një kontinuitet. Asnjëherë nuk është ndruar qëndrimi ndaj Kosovës. Kjo vlerë e madhe, kushtim, është vlerë e madhe për popullin. Natyrisht që nuk ka ndryshuar. Jo e shihni edhe këtu ka një dyshim. Dhe mendoj që ky dyshimi është edhe nga kryeministri. Jo, unë nuk e besoj që ekziston ndonjë dyshim nga kryeministri që presidenti i Shtetit Bashkuar të Amerikës ose administrata amerikane ka ndryshuar. Ky do të ishte një dyshim e para i pabazuar. E dyta, mendoj që nuk do të ishte në rregull dhe potencialisht i rrezikshëm për Kosovën. Nuk e besoj atë. Ju e thatë vetë, unë nuk besoj, nuk mendoj. Kryeministri po ashtu ka. Se keni dëgjuar këtë? Jo, asnjëherë se kam dëgjuar, edhe përkundrazi kryeministri gjithnjë ka pasur qëndrime që i beson Amerikës dhe absolutisht që i beson Amerikës, por ta dyshojmë kushdo që e bën. Ideja e dyshimit është se ekzistojnë më shumë vija në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Jo, nuk është kjo një lojë në cilën Kosova, një shtet kaq i vogël mund ty. Pra, administrata, prishja relacioneve me një administratë amerikane e tejkalon një administratë. Pra, mandej, po që se krijohet një armiqësi me ndonjë administratë amerikane, nuk vjen administrata tjetër dhe i rregullon punët me të. Shtetet e Bashkuara të Amerikës e shihni edhe mënyrën si kanë funksionuar me shtetet të cilat i kanë prishur relacionet, çfarë do lloj presidenti që ka ardhur më pas, nuk ka pas ndonjë nxitim me i rregullu relacionet. Pra, ato shtetet të cilat dalin kundërshtim të interesave strategjike tyre dhe ne nuk kemi asnjë arsye, ne interesat tonë, interesat Amerikës gjithnjë kanë qenë përputhur. Edhe sot janë përputhur. Mendoni se zoti Haradinaj është një politikan pro-amerikan? Natyrisht po që mendoj. Natyrisht që mendoj që është, nuk kam asnjë pikë mundësie me mendu ndryshe. Nuk dyshoni në një gjë të tillë. Jo, nuk dyshoj. Po i referohem një deklaratë të presidentit të Kosovës, zoti Thaçi, në një ditë më parë citohet këtë thënë nga një intervistë në televizionin publik. Thot nuk do të kisha dashur që zoti Haradinaj të largohej nga pushteti si rezultat i marrëdhënieve jo të mira me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Si e lexoni ju këtë deklaratë? Unë nuk jam për me lexuar deklaratët e presidentit dhe kryeministit, sepse ata i kanë marrë deklaratën e Departamentit të Shtetit. Tani edhe presidenti është edhe presidenti, edhe kryeministri, edhe këtu, shiko, tani këto mund me lexuar si të keq qeft. Ai thotë nuk kisha dëshiruar. Pra tregon që asnjë në Kosovë nuk dëshiron që të shoh. Po unë nuk e lexoj, nuk besoj që ka lexuar askush në Kosovë si kërcënim. Është një, mund ta quash ndoshta është një brengosht perspektive presidentit se Kosova mund të ketë ndonjë ose ndonjë politikan ose gjithë skena politike mund të ketë ndonjë vështirësi. Dhe pra po kthehem te ajo te zanafilla e problemit. Edhe në kohën kur ne filluan, pra shenjat e para që taksa, edhe pse ne e dinim si Kosovë që është në gjendje, pra është vendimi i duhur, është diçka i drejtë, ne i pam shenjat e para që Shtetet e Bashkuara të Amerikës ishin mjaft të vendosura dhe shqetësuara dhe na dhanë një perspektivë strategjike. Dhe për shkak të asaj perspektive strategjike, ne vendosëm, kryetari i partisë, zotëri Kadri Veseli, dul me një ide që mos krijojmë përçarje tani për punën e taksës. Taksën kemi vendu kundër Serbisë. Nuk e kemi vendu taksën u përçarë mes njëri tjetrit. Po dalëm me një ide që ta mbajmë taksën, të japëm 120 ditë Shtetet e Bashkuara të Amerikës si partner ton kryesor, t'ju themi ja këtë nuk e bojmë për Serbi. Zoti Ismaili, Haradinaj insiston se do të jetë deri në njohje dhe thotë se është një masë për ta parandaluar ndarjen e mundshme të Kosovës. Unë e mendoj që edhe vetë kryeministri në një kohë e ka paralajmëruar idenë e suspendimit, e pezullimit, pra ka qenë një ndër postimet e tij të para. Po kjo është një politikë dinamike.
Cili posti po e referoni? Bora do shkriet? Jo. Ose cila? Në borën për shkriet kemi qenë bashkë në atje, nuk e tha për qëllimin e taksës. Po mirë, po kthehemi te kjo, jo në ato simbolikat e fjalive thjeshta, po kthehemi te kjo që ne mendojmë që politika është dinamike, pra si e tillë ne duhet disa lëvizje taktike, pra lëvizje shpejt, mirë po disa strategjike. Ajo që është strategjike është bashkëpunimi me SBA-t. Kjo nuk ndryshon. Kjo është një konstant dhe duhet mbes. Dhe ne natyrisht që duhet bëhemi më pragmatik, duhet ne si politika kosovare, po dërgoj edhe që para luftës, po dhe ajo pas luftës, ka qenë një politike e cila ka ditë të shfrytëzoj momentin, ka ditë të shfrytëzoj relacionin me Evropën, ka ditë të shfrytëzoj relacionin me SBA-t. Kështu e kemi mundur ne ndoshta një kundërshtar dhe shumë më të fuqishëm edhe në skenën politike, si Serbia që ka qenë një kohë, po edhe me skenën ushtarake. Mund shtyhet deri në pafundësi kjo punë. Po jo, nuk besoj që do të shtyhet, po çka është e rëndësishme. Besoj se do reflektoj kryeministri. Jo, besoj që do të jetë në zgjidhje. Nuk e di tash kush do të reflektojë, nuk e kam idenë se kush mund të reflektojë. Ka komunikim në fakt përsa i takon kësaj çështje, që gjendet një rrugë mesme. Kanë ata natyrisht të diskutojnë liderët kryeministri deklarativisht absolutisht nuk e ka lënë të hapur asnjë mundësi. Po është qëndrimi i tij, po në anën tjetër, po ashtu po besoj që çdo politikan në Kosovë lexon edhe qëndrimet e Shtetit Bashkuar të Amerikës në mënyrë mjaft qartë. Dhe kjo ne nuk mund ta bëjmë politikën tonë të izoluar. Ne nuk mund të themi tani kemi vënë një toks, këtu është, dhe fare nuk po na intereson çka po thojmë për rreth. Sepse ne Kosova nuk mund të zhvilloj politikë pa mbështetjen e Shtetit Bashkuar të Amerikës. Edhe kjo realitet. Çfarë politike të jashtme mund të bëjë Kosova me 1.8 milion banor, cila është fuqia jonë, e cilën ne detyrojmë një shtet të Evropës apo një shtet të çfarë lloj kontinenti që të reflektojë në çështjen e Kosovës pa SBA-n. Kjo është pikë që besoj i përbashkon pjesën më të madhe të spektrit politik kosovar, ku është edhe zoti Haradinaj edhe zoti Vezeli. Po tani këtu kemi një problem. Këtu kemi një problem. Nëse kjo është një konstancë të cilës ne i besojmë, nëse kjo është një e vërtetë cilës ne i besojmë, a kemi ta themi ndonjë mundësi ose a kemi ndonjë a mund të japim vetes liri që ta hupim këtë mbështetje. Kjo është e rëndësishme. Pra ne duhet reflektojmë jo vetëm nuk është çështja e taksës më si taks. Taksa edhe ne po themi le të qëndroj, le të pezullohet për 120 ditë, nuk reflekton, i kthejmë masat edhe më të vështira. E kthejmë edhe taksën, edhe reciprocitetin për gjitha gjërat. Pra, si gjenerata, relacioni sot që e kemi gjetë ne, themi ne si qeveri, kjo qeveri që ne e kemi gjetë sot relacion me SBA-n, nuk është relacion i një individi ose i një gjenerate. Është relacion i shumë gjeneratave që është ndërtuar me Shtetin e Bashkuar të Amerikës. Prandaj na takon edhe neve si gjenerat dhe si klasë politike që këtë relacion t'ia ulëm gjeneratës tjetër më të mirë. Jo ta lëm. A mund të ketë reperkusione më dramatike? A mund bie qeveria, zoti Ismaili, dhe a është duke menduar Partia Demokratike e Kosovës edhe një skenar të tillë? Jo, nuk ne jemi duke prodhuar zgjidhje. Ne jemi duke prodhuar zgjidhje sepse pak po shihet kjo zgjidhje. Po ne jemi duke prodhuar, tani se si reflektojnë njerëz të krahas zgjidhjeve tona, dhe ne jemi partia më e madhe në koalicion dhe qëllimi jonë është që të krijojmë një unitet, qëllimi jonë është të krijojmë një frymë më të mirë të bashkëpunimit, opozit, ndër brenda, ndër koalicionit. Pse ta krijojmë këtë? Sepse kundërshtarë kemi Serbinë. Nuk e kemi njëri tjetrin. Mbështet se kemi SBA-n, nuk e kemi kundërshtar SBA-n. Pra, ekuacioni është mjaft i qartë. Gjërat janë mjaft qarta. Ne dihet se ku duhet bëjmë mbledhje dhe ku duhet bëjmë zbritje. Nuk kemi nevojë na ta zbresim, nuk kemi nevojë ta humbim mbështetjen e SBA-ve. Nuk të vyn dialogu në Kosovë pa SBA. Nuk të vyn. Edhe me thonë Serbia, okay, ju pranoj me fol. Mos e jekni taksën, por nëse në mbështetje të atij dialogu nuk është Shteti i Bashkuar të Amerikës, ne mirë mos më shku fare në dialog. Sepse në anën tjetër ki Serbinë dhe ki Rusinë. Pra nuk është dialogu i pa mbështetjet të Amerikës, nuk është i lehtë. Këtu më shumë na vjen mbështetja amerikane se sa na vjen ndonjë ide ta quaj e momentit. Të premten do të hidhet në kuvent për të votuar platforma e dialogut, platforma kosovare për dialogun me Serbinë, i cili nuk dihet nëse do nis, natyrisht duke ditur këto zhvillime përse të takon taksës. E keni parë platformën, zoti Ismaili, e keni parë frymën
e kësaj platforme për arsye se ende nuk është publikuar, duket se do jetë ekskluzivitet i bashkëkryesuesve që ta bëjnë një gjë të tillë, zotit Lima edhe zotit Ahmeti, por natyrisht ju si partner i koalicionit është dashur të pajtoheni atë. Po, është dashur, ka një dakordancë, është dashur domethënë që fryma është që e ruan Kosovën, pra e ruan interesa strategjike të Kosovës, e parashe edhe një konsenzus më të gjerë, pra në kuptim që Kosova tjetë sa më e përgatitur drejt dialogut me Serbinë, ishe pra fut në ngërthen në vete edhe idetë e pozitës, edhe idetë e opozitës, pra shumë idetë e opozitës janë mrenda, natyrisht që dihet që një ndër bashkëkryesues është edhe pjesë e partisë opozitare, pra e ka pru edhe perspektivën opozitare. Kjo besoj që do të jetë një platformë e cila na lejon mundësi që ne të jemi më të përgatitur. Pra po themi, edhe kjo ka qenë edhe qëllimi për DK-s, që të krijojmë ide të cilat na bashkojnë, të krijojmë platformë që na bashkojnë, të krijojmë dokumente që na bashkojnë. Ballafaqimi me Serbinë nuk është i lehtë, por askë. Jemi duke folë ballafaqim me një shtet i cili ka qenë agresor me vite, me dekada. Ka bazamentin platforma. Po, ne kemi një rezolut të krijuar nga kuvendi, kemi një ekip i cili është miratuar nga kuvendi dhe natyrisht tani do të vijë edhe platforma kuvendit, pra që ajo të delsin një dokumente dhe të diskutohet e miratohet. Unë eftoj që të gjithë t'jenë të bashkuar dhe platformës. Unë shoh ndonjëherë dhe zëra që ngriten kundër platformës ende pa lexuar platformën, pra tregon pak një politik të inatëve më shumë se sa një politik të lexuarit dhe të mendimit kritik. Nuk mund të jesh thjesht kundër platformës ende pa lexuar. Pra, ju e dini që edhe sot është bërë takimi, kemi pas edhe aty besoj një dakordancë të madhe, ashtu siç keni pa nga media. Natyrisht ai ka qenë drafti i parafundit, tani është duke u rregulluar një draft, ka pas duket pak ndërhyrje aty nga lider të ndryshëm, me aq sa e di edhe zotri Veseli ka pas një ndërhyrje sa e përket Mitrovicës dhe pronave të shqiptarëve në Mitrovicë, që ajo të futet në pjesë të platformës si një garanci që shqiptarët atje të kthehen në pronat e tyre. Pra, ka pas intervenime të fundit, të minutave të fundit. Element nuk është bërë ditë, kjo për herë të parë po thuhet. Okej, pra, diçka që ka ndodhur sot. Është që ajo që ka ndodhur me siguri do të reflektojë edhe në platformë. Është me rëndësi që ka pasur një intervenim nga zotri Veseli për punën e pronave të shqiptarëve në veri dhe kthimit të tyre në shtëpitë e tyre, dhe cila besoj do të reflektohet në platformë. Pra të ketë diçka ekskluzive në emision. Edhe që nuk u thanë gjëra, po ma bën me dije regjia se kemi edhe 1 minutë. Po. Dhe 1 minutë absolutisht shëndetësia meriton shumë më shumë, por do jemi përsëri këtu natyrisht për debatuar dhe me përfaqësues palës tjetër. LDK doli një ditë më parë dhe ju tha se jeni ministër i Facebookut që nuk keni punuar për shëndetësinë. Si i përgjigjeni atyre? Qytetarët e kanë pa një punë mjaft madhe dhe ne e dim që është bërë një punë mjaft e madhe. Është përkeqardhje realisht ajo që LDK-s i pengojnë që dalin në publik. Facebooku tani nesin një politikë më moderne që e kemi në Kosovë. Unë konsideroj se ata duhet modernizohen, ta shohin një gjë të tillë se komunikimi me qytetarët. Jo, ata e përdorin, po problemi është se nuk kanë çka tregojnë. Dhe kjo është dallimi, po besoj mirë, po atyre nuk ju pengon Facebooku, ju pengon informatat që dalin në Facebook, ju pengon fakti që sukseset të cilat shihen, po në anën tjetër ju pengon edhe ato të cilat e tregojnë pamjen dhe gjendjen se si e kanë shëndetësinë. Po unë natyrisht jam i gatshëm 24 orë kur do që ata të kanë nevojë dhe duhet debatuar, sepse unë konsideroj që duhet mësojnë edhe ata që të përmirësohen pak në politikat shëndetësore. Është e vërtet barra e gjatë politike e sektorit të shëndetësisë ka qenë LDK-s. Kjo është një fakt, unë nuk mund ta ndroj. Ata i kanë pasur Moskovsha, ka 4 ministra të shëndetësisë dhe tani thuhet që një ministër për 1 vit e ka shkatruar shëndetësinë e ata për 4 vit me 4 ministra e kanë përmirësuar këtë gjendje më së miri besoj qytetari. Zoti Ismaili, të faleminderit shumë që ishe sot në infomagazin të Klan Kosovës. Dikur ishin në kuvendin e Kosovës, tani më pëndodhin në kuvendin e Shqipërisë. Momente interesante dhe momente cilat për shumë kënd nuk janë dhe demokratike. Referuar një zhvillimi sot në adres opozit kryeministri vendit Edi Rama, ndaj cilit u hodh në gjyrë me këtë storje,
e mbyllim edicionin e sotëm të Infomagazines duke ju ftuar që ndroni më tutje me programin e Klan Kosovës. Mirëmbëngjes. Këtë të njëjtë parlamentit i doli boja. Diskutimet të regjistruara për projekt ligjin që ratifikon protokollin e antarësimit të Maqedonisë në NATO u bën shkas si përplasjes. Ju jeni sot pranishëm në një sallë që quhet Kuvendi i Shqipërisë, por që është i mbushur me njerëz të cilët nuk kanë ardhur këtu si shprehje e vullnetit qytetarëve të Shqipërisë, po si shprehje e vullnetit bandave të krimit organizuar, si shprehje e vullnetit një grusht oligarkësh që kanë kapur qeverinë dhe e kanë detyruar atë të braktisë dhe të tradhtojë interesin publik. Por 16 shkurti është dita e madhe e bashkimit popullor, bashkimit kundër vjedhjes, kundër qeverisë hajdute dhe bashkimit për Shqipërinë si çdo vend evropian. I dashur miku ynë kryetari i Kuvendit të Maqedonisë, unë ju kërkoj ndjes për këtë shkelje të kodit të mikpritjes, por duhet ju siguroj se fëmiu që sapo foli jo vetëm që nuk i mendon ato që thot, po thjesht nuk di se çfarë thot. Edhe një herë ju kërkoj ndjes. Ishte ky momenti kur opozita vendosi se kishte duruar boll. Kreu i Kuvendit kërkoi përjashtimin nga salla të zëvendësit të tij në opozit. Për veprimin e kryer kundërshtim me të gjitha rregullat dil jashtë. Por ky i fundit refuzoi të largohet deri në përfundim të seancës, ku socialistë dhe demokrat bashkuan votat për shtetin fqinj Maqedoninë. Komentet për çfarë ndodhi zgjodhen t'i bëjnë jashtë parlamentit. A është normale që kryetari i pseudo-mazhorancës të fyej dhe të ofendoj kryetarin e opozitës? A mund të fyet kryetari i opozitës nga kryeministri si me qenë Rrugaçaj? Fyet dot se ai është mësue. A e kuptoni ju apo jo? Që është një sharz kongenital, i lindur. Edhe sot këtë ditë, sigurisht kryetari i opozitës shprehu mendimin e opozitës dhe nuk i bëri asnjë fyrje personale, duhet marrë fund një herë e mirë ofendimi dhe sharjet, pse sharsi i lindur ai nuk ka kusur opozita. Patjetër që kryeministri e mori fjalën për t'i kërkuar ndjes mikut që kishim aty, i cili ishte fyer në mikpritjen tonë, në shtëpinë tonë, dhe patjetër që ju referua fëmisë që drejton opozitën shqiptare. Për një gjë bien dakord, i tillë pritet edhe 16 shkurti, por nëse për mazhorancën kjo tregon dhunë, opozita në protestën e të shtunës do ta kthejë atë boj në zjarr për degur Shqipërinë. Për opozitën është vetëm fillimi i 16 shkurtit. Thojni që s'ka parë realisht asgjë akoma. Byroja e Kuvendit përjashtoi nënkryetarin demokrat Edi Paloka nga punimet e Kuvendit për 10 ditë, por socialistët kërkojnë më shumë. Nuk mund të toleroj më që në pozicionin e nënkryetarit Kuvendit për pozicionin që i takon opozitës të vazhdoj të jetë zoti Paloka, dhe në seancën e ardhshme ne do të depozitojmë kërkesën për shkarkimin e zotit Paloka nga nënkryetari i Kuvendit. Sipas rregullores së Kuvendit, kërkesa për shkarkimin e anëtarëve të organeve kushtetuese i shkon kreut të Kuvendit e motivuar edhe me shkrim nga të paktën 28 deputet. Më pas është Komisioni i Ligjeve, ai që mbi dokumentat shoqëruese të kërkesës i propozon parlamentit ngritjen e një komisioni hetimor për rastin ose jo.